Tek Vllaznia janë parë këto ditë afrime dhe largime, por merkatoja ende vijon dhe emrat big për repartet ku skuadra ka më shumë probleme nuk janë gjetur ende. Megjithatë, optimizmi nuk mungon në rallet e stafit teknik dhe drejtuesve të klubit. Në skenë këto orë ka dalë emri një sulmuesi nga Brazili, por sipas sponsorit të ri Alban Xhaferi, nuk mbyllet gjithçka këtu, pasi janë së paku edhe 6 apo 7 afrime që mendohen në ditët në vijim. Ne jemi në merkato duke kërkuar për lojtarë për të plotësuar vendet vakante. Gjithmonë strategjia kryesore është që të ofrojmë elementin e ri dhe në mënyrë që t'i promovojmë dhe të kontribuojmë për Vllaznin, dhe pse nesër pas nesë të krijojmë një mundësi merkatet për të transferuar dhe të ofrojmë disa elementa cilësorë që kanë të bëjnë kryesisht me lojtarët vendor, por edhe me lojtarët huaj, të cilët do të bëjnë diferencën. Jemi në fazën më intensive të merkatos, të presim një brazilian I cili është në rolin e sulmuesit dhe në ditëve jemi të bëjmë prezente disa lojtarë të huaj që të di bashkangjitin ekipit. Grupi punës po punon në njërë shumë intensive që të finalizojmë procesin gjithmonë më rritin e objektivit për të shkuar në Kupët e Europës. Shumë emra të dalë ditët e fundit në skem për një afrim të mundshëm tek Kuqëblut nuk u konkretizuan. Financat duket se kanë qenë një pengesë në këtë mes. Është një pengesë financa për të goditur në emra Big Vllaznia? Normalisht që ne kemi një buxhet paracaktuar dhe sigurisht me çdo lojtar ne negociojmë, ka një çmim tregut po quajmë që bazohet mbi disa elementa të cilat specialistët e verifikojnë këtë gjë. Kështu që unë nuk mendoj se është problem thelbësor pjesa financave. Problemi thelbësor është gjithmonë që të marrim lojtarët më të mirë në pozicionet më të mira, por me çmimin më të mirë. 12 shtatori është saktuar si datë e fillimit të Superligës dhe prandaj tek Vllaznia I duhet të vrapojmë për të kapur kohën. Xhaferi thotë se Korça është zgjedhur si vendi ku skuadra do të zhvillojë fazën përgatitore. Thonë drejtën ne po vrapojmë faktikisht, nuk është se jemi herët, por nuk mund të them se jemi shumë vonë. Ditët janë shumë intensive, stafi po punon ditë natë. Është menduar një fazë para përgatitore që do të tani do ta vendosin, mendojmë që do ta bëjmë ndoshta në Korçë. Opinioni edhe këtë herë është fryr me premtimin e madh për një Vllazni në Kupat e Europës, por sa është mundur kjo përballë një gare të fortë që ka kampionati me skuadra si Tirana, Kuksi apo Partizani? Sigurisht që ka një gare të egër, ka një gare shumë fortë, duhet kuptuar që ne po bëjmë më të mirën. Tashi normalisht si për të hyrë një gare duhet me pas një objektiv. Dhe objektivi është kjo që unë kam shprejt e shmo dhe për këtë objektiv po mënohet çdo ditë. Pastaj pjesën tjetër t'ja lëjmë kohës dhe ne po bëjmë më të mirën, kjo është e sigurt. Vllaznia pritet të zhvillojë edhe dy miqësore deri në nisjen e Superligës. Njëra do të jetë me Kastriotin e Krujës, ndërsa skuadra e dytë ende nuk është përzgjedhur nga stafi drejtues. Miqësorën e parë zhvilloi me Teutën, të cilën humbi me rezultatin 1-0 fal një autogoli.